γάμος μην νιώια. Ούνταξε βασπίναν, αν το πως μου κάτι, αν το πως δικτύμαν. Κουρ δασνή νουκ πας καμό, κουρ σπας κατσιέν δασνή. Κουκο, Kong Vajtuse, Shqiptart, thejnë qka mos. Është fjala pikërisht për Kongën e Besit, ku ka ardhur me një bashkëpunim me Eli Malaj. Kjo këngë, momentin e parë që është dëgju, është thënë se është dedikim ndaj ish-gruas së tij, Gjensila Murtezaj. E ku kënga u tha që është dedikim për ish-gruan e tij, edhe kjo e fundit nuk ka lënë pa reaguar. Një farforme e sheh Besin si viktim për shkak të kësaj situatës në këngën e ti dhe duke parë vajtimin e ti në pjesën e fundit, gjithë reagimi publikut ka qenë që Besi është të vujt pas ndarjes. Por realisht pse ka ndodhë kjo ndarje, kërkush në opinion nuk e din, po me ato që kemi parë në për studio televizive, sidomos në Shqipëri, shumica avokatve atje thonë se ndarja e tyre është jesh ndarje që spakut mos hy të ja kontrolloj pasurin e tyre, sepse si pas njerëzve afër tyre kanë qenë ngusht lidhur me Ilir Metën, ku edhe së shpejti spaku do hy për t'i konfiskuar pasurin e paligjshme Ilir Metës. Dhe nga kjo, si rrjedhoi, ka ardhë edhe ndarja e Besit me Gjensilën. Kjo është e gjitha shkathuet në për media, por arsyen e vërtet asnjëherë nuk e ka folur qifti.